skandale verbale. Këto janë turbe. Kryeministri Edi Rama duhet të ishte thirrur për të marrë në pyetje nga organet kompetente në lidhje me skandalin e zyrtarit të FBI-s, Charles McGonigal, deklaron deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Ai theksoi se takimet e Ramës me zyrtarin e FBI-s McGonigal nisën në vitin 2017 dhe u pasuan një vit më vonë me dhënien e statusit të investitori strategjik për miliarderin rus, Oleg Deripaska, të sankcionuar nga SBA-t. Edi Rama, për përdorimin e vetë, po themi, apo për interesat veta personale, në përmjet dy personave, A dhe B, dy shtetas shqiptarë, njëri këshilltari vetë, njëri afërti që është ullur disa erë për dreka dhe darka me zyrtarin e akuzuar Charles McGonigal, është ullur për dreka dhe për darka, kanë paguar udhime, po them, këta dy personat afër Ramës për ta sjellë në mënyrë private dhe për të përdorur në luftën e brendshme politike të Shqipërisë. Pra sot, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një arrestim dhe një dalje para gjykatës të zyrtarit më të lartë sipas mediave amerikane që është arrestuar dhe është në gjykatë ndonjëherë. Sot duhet që SPAK-u, drejtësia shqiptare, të kishte marrë masa dhe të thërriste për të pyetur personin A dhe B dhe pa diskutim Kryeministrin e Republikës Shqipërisë për të shkuar këtij hetimi deri në fund. Gjithashtu, liqëvënësi demokrat theksoi se SPAK duhet ta kishte thirrur që të merrte në pyetje kreun e qeverisë për lidhjet e tij me zyrtarin e FBI-s Charles McGonigal. Ai shtoi edhe se kreu i qeverisë bojkotoi seancën plenare për të mos dhënë llogari para qytetarëve, edhe pse ishte regjistruar për të folur në kuvent për viktimat e Holokaustit. Sot Partia Socialiste dhe Majoranca ju fshe si djallit të mjanit ikën më vrap për tu përballur me argumenta, me fakte dhe për të dalë nëse donin të flisnin për 21 janarin, për 20 shkurtin, për çfarë don ata, po të jepnin përgjigje se si qeveria e Shqipërisë është përfshirë në afera korruptive të cilat dëmtojnë interesat strategjike të Shqipërisë në raport me Shtetet e Bashkuara, duhet të mbajë qëndrim dhe duke i kërkuar ndjesnjë rej të gjithë përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara këtu dhe pastaj të japi llogari para drejtësisë dhe para qytetarëve shqiptar, sepse ka minuar në fakt dhe ka minuar demokracinë, pavarësisht dobësive që mund të ketë gjetur të kundërshtari atërshëm që ka pas, që ka qenë ish kryetari i PD-s, por ky ka minuar demokracinë në Shqipëri. Ish kreu i kundërzbulimit të FBI-s në New York, Charles McGonigal, u akuzua në dy akt akuza. Ai dyshohet të ketë punuar me një oligark rus të sankcionuar dhe fshehu qindra mijëra dollarë që mori nga një ish punonjës si shish, ndërsa ishte zyrtar i lartë në byron amerikane të hetimeve.